Duke shfletuar faqet e historisë të malësisë, shohim se kanë ekzistuar disa kulla në të cilat janë shënuar faqet lavdishme të trimërisë së popullit shqiptar. Kullat e vjetra të ndërtuara gjatë shekujve 17-18 kanë qenë fole trimash dhe shtëpi baruti për armikun që ka synuar të pushtoj e nështroj trojet shqiptare të malësorëve tanë krishnik. Për këto shtjellat të ngritura gjatë shekujve nga pararësit tanë malësor kanë shkruar shumë autor vendas dhe të huaj, udhëtar e kalimtar të rastit. Ata kanë dëgjuar nga afër historitë e banorëve të tyre dhe i kanë përcjellë me kujdes në shkrimjet e tyre përshkruese, duke dëshmuar kësaj historinë e larë me gjaktrimash të malësorëve tanë krishnik. Për malësorin krishnik, si patrembur Gjonit vukël, gjithnjë liria dhe mikpritja si pas traditës së hershme shqiptare ishte dhe është edhe sot gjëja më e shtrenjtë. Ai dhe brezat mbas tij vinë të ecin në rrugën e traditës adhetare dhe patriotike. Malësia jonë ndër shekuj është shfaqur për figura të ndritura që kanë bërë emër të mirë në të gjithë krahinën, ku jetuan dhe vepruan, duke shkruar me armë në dorë historitë lavdishme për trojet tona etnike shqiptare. Për shkak të luftave të njëpasnjëshme kundër serbo-malazezëve dhe perandorisë islame osmane, shumë malësorë të krishterë u detyruan të shpërngulen nga trojet e të parëve të tyre, shumë shekullor dhe vendosen në vendet ndryshme banimi ku kishin edhe shqiptarë. Kështu, Gjonit u dërua nga vukli Kermenit të malësisë madhe të shpërngulet në krahinën e Gusisë. Këtu malësori fisnik dhe trim Gjonit, aty gjeti malësorët të besimit katolik islam. Sipas dhënave që janë transmetuar brez pas brezi, mendohet se Gjonit ka ardhur në Gusi rreth viteve 1870. Vëllezërit malësorë të zonës e deshtën e nderuan gjithmonë bashkëdhetarin e tij të fshatit tyre. Ai aty gjeti ngrohtësi, mikpritje dhe bujari tradicionale shqiptare. Gjonit ishte një burr i hishëm, i gjatë si lisat e mareve tona, i zgjuar për nga natyra, i urtë e i matur në biseda me malësorët, fjalë pak, njeri i besës, trim si zana, bujar në shpirt e me zemër, dhe si gjithnjë dera hapur për mikpritjen shqiptare e tjera. A ishte një punëtor i palodhur ku me duart e tij të arta ndërtoi një kull prej guri, 2 a 3 kaçe me frëngji që sot ngjason me ikështjell ushtarake të kohës për të mbrojtur nga pushtuesit otoman e serbo-malazez. Historikisht kulla Gjonitës ishte ndër kullat më të lashta që shpërngulen në kohën e luftrave otomane të vitit 1870 prej vuklit të Kermenit dhe u vendosin në trojet shqiptare Gusi, ku sot është pjesë e Malit të Zi. Ky ishte një burr dhe luftëtar trim prej derës trime dhe bojare që i njihte malësori dhe malësia dhe të gjithë trojet e tjera shqiptare. Ajo ishte një derë patriotike që luftonte kundër armiqve shekullor, otoman, aziatik dhe regjimit serbo-malazez, që donin të gllarbronin dhe robronin trojet e arbërisë ndër shekuj. Në këtë vatër të adhetdashurisë brenda murëve të kullës, prej guri, vendas lindën dhe u rriten ndjeja adhetare 3 djem. Gjonit, Gjergjoni dhe Nikgjoni, të cilët natyrshëm ecën me besnikëri në rrugën e babait të tyre trim. Gjonit ishte një burr adhetar me ideale të mëdha për liri dhe pavarësi dhe njëkohësisht kundër regjimit komunist të Enver Hoxhës. Ai bashkëpunoi me burrat dhe figurat më të njohur të malësisë kundër komunizmit dhe ishte krahu i djathtë i patriotit kombëtar Prekçari. Deda ka luftuar kundër komunizmit pa u tremur dhe ka qëndruar në shpellat shekullore me 12 vetë të tjerë trima të luftëtarit të lirisë së Kermendit Prekçari. Kur komunizmi zuri rob në Kermend, i zbritën trimat Kermendas nga malësia për t'i burgosur e dënuar në Shkodër, rrugës duke ardhur prej Kermendit, komunistët u bën tortura të tmerrshme dhe shantazhe. Në leqet e hotit trimi Gjonit me duart të lidhura i bjen ushtarit komunist në krah dhe hedh për të i shkembit poshtë, ku zhduket menjëherë në shkembit në umnera të thëpisura të leqeve të hotit. Përfaqësuesi i sigurimit të shtetit Mehmet Sheu, me porosi direkt të diktatorit famkeq Enver Hoxha, i jep urdhrin për ta përshkatuar malësorin trim e idealistin e madh kombëtar Gjonit në rrafsh të hotit. Kurse trimat e Kermenit dhe shumë të tjerë me në krye Prekçarin të burgosen në qelit e ftohta të qytetit Shkodrës. Mbas 2 ditësh trupin e Gjonit e merr fshetas natën nipi i tij prej kastratit Zog Toma, por emri i vërtet ishte Prel Toma. Ai trim trupin e dajes së vet e çon në varrezat e rrafshës së hotit dhe e varros me shumë respekt e lot dhe dhimbje të madhe.
A i merr një gura të afër dhe shkruan fjalët se ky është varri i Gjonit dhe e mbulon brenda në vorr. Shtëpia e Gjonit ishte në synin e keq të diktaturës komuniste shqiptare dhe asaj marazeze. Po ashtu në atë vit edhe Axha e Sokolit, malsori i ndershëm Gjoni, vritet prej diktaturës së egër komuniste në fshatin Vermosh të Këlmendit në vitin 1945. Në radhë, komunistët fanatikë të Shqipërisë bashkë me komunistët serbo-marazez bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të shkatëruar shqiptarët e malësisë së Këlmendit. Po ashtu një vit më vonë, Axha me i ri i Sokolit, Gjonit, që ishte një djalë i ri azgan e hishëm, ai u fejua me një vajzë prej Vishenjevit në vitin 1945, të cilën e burgosin në burgun e Gusisë. Me daljen prej burgut në vitin 1946, politika serbo-marazeze e ajo komuniste shqiptare me një shok të tij të ngushtë prej Gusisë, mori origjinë shqiptare, duke shëtitur nëpër qytetin e Gusisë një komunist bashkëvendas shqiptar e vret në krahun e shokut të tij dhe i bie i vdekur në tokë. Sokoli pasues i dej i babait të tij, Gjonit. Në familjen e Gjonit ishin 6 fëmijë, 3 djemë dhe 3 vajza. Ata mbeten jetima mbasi babai i tyre vritet në rrapsh të Hotit në Këlmend nga diktatura e egër komuniste. Nena e 6 fëmijëve ishte Len Lulashja, një grua fisnike prej Nikçit të Këlmendit. Sokoldeda ka lindur në Gusi me 6 maj 1939 në një familje me tradita të hershme patriotike, kombëtare dhe fetare. Sokoldeda u rrit në Gusi edhe pse babai e kishte lënë jetim kur ai ishte 5 vjeçar. Ai qysh në fillim u rrit dhe u edukua me tradita e zakone në atë kohë trimësh legjendar. Sokoli mbaron shkollën 8 vjeçare në Gusi, ai punoi dhe jetoi me ndëshmëri në Gusi deri në moshën 20 vjeçare, me vëllezër dhe motrat e tij në familje. Kështu duke parë me kujdes situatën politike komunistët shqiptar dhe shpresimi i luftës së klasave në Malsinë e Madhe dhe në veçantinë trevat heroike të Këlmendit, ai u detyrua me familjet të braktisë vendlinjen dhe morën rrugën e vështirë të emigracionit në vitin 1960 duke shkuar në krajin të Slovenisë. Në Lublan, ai fillon fakultetin e artit ku brenda disa viteve mbaroi me sukses studimet e larta universitare. Ai u punësua në një fakultet të Lublanës, aty u mor me hartimin e hartave gjeografike dhe arkeologjike. Kështu, Sokoldeda filloi një jetë të qetë e të lumtur në një mjedisëri jo shqiptar, ku njerëzit me të cilët punonte dhe bashkëpunonte në fakultet e donin dhe nderonin shumë sepse ishte korrekt dhe i dashur me të gjithë intelektualet e asaj kohe. Sokoldeda ishte një djalë i hishëm, i zgjuar dhe bujar. Ai u martua në vitin 1969 me gjysten Zef Gjelosh Tomës, një vajzë e bukur fisnike që vinte nga një derë e famshme të Trishit të mirënjohur të Malësisë së Madhe. Nga kjo derë krishnike kanë dalur shumë burra pushkës dhe pendes. Trima dhe bujar ishin dera dhe krenaria e Trishit të Malësisë. Kështu nga kjo derë dolën trima të bujarë si Mirash e Nikol Ujkaj, Ivanaj, doktor Mirash Ivanaj, profesor Nikol Ivanaj, që kanë punuar me përkushtim në arsimin e Shqipërisë. Historikisht kjo kullë legjendare ishte një vatë trimash që ishte plot me trima luftëtar me 18 pushk të varur në krah. Në këtë kullë trime të Zef Gjelosh Tomës, Ujkaj ka qëndruar i shehur Sokol Baci, princi i Grudës, për disa vjet për të mos u kapur prej turqve dhe kralj Nikolës së Cetinës. Po ashtu në këtë kullë me emër ka lindur djali i Sokol Bacit, Kol Sokolivezaj, ndër figurat më të mirënjohura në Shqipërinë e Veriut. Sokoldeda ra në syrin e sllave e marazezëve komunistë edhe në Sloveni. Në këtë situatë jo të këndshme për te, ai u detyruat me bashkëshortën gjysten të emigrojë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për jetë më të lumtur, më të qetë, ku për herë të parë u vendos në New York. Së bashku me gruan e tij fillojnë të punojnë e të jetojnë, ku krijuan një jetë të lumtur, ku në përmesin e jetës e të dashurisë krijuan familjen e tyre me 3 fëmijë, Simoni, Nika dhe Gjoni. Ata prej prindërve të interesuar për fëmijët e vet regjistrojnë në shkollën e gjuhës shqipe në kishën katolike në Bronx, duke ruajtur fenë të parëve tanë krishterë, kulturën amtare, gjuhën e bukur shqipe, zakoneve dhe traditat të bukura shqiptare, ku ishin pjesëtar edhe në grupin artistik Rozafati pranë kishës katolike Zoja Shkodrës në New York. Sokoli me bashkëshortën gjysten, mbas 5 vitesh e blejnë shtëpinë e vet, ku shkuan për të jetuar në New York, Rochenle Wechenster të New Yorkut. Sokoldeda ishte një idealist patriot i mallkombëtar. Ka marrë pjesë në çdo aktivitet shqiptar ku
ka demonstruar kundër regjimeve komunist edhe atje në Washington dhe gjithmonë me flamurin ton kombëtar në dorë. Falë bujarisë së tij, ai ka kontribuar vazhdimisht për çdo nevojë që ka pasur kisha shqiptare e Zojës së Shkodrës dhe kisha shqiptare në Vellinje për të rindërtuar shkolla në Vellinje për rindërtimin e rrugëve të shkatruara dhe lënë pasdore në Vellinje për ndërtimin e katedrales së re të Tivarit që ndodhet mbi trullin e katedrales antike 900 vjeçare. Ai ka dhuruar ndihma financiare për ndërtimin e katedrales së Nën Terezës në Prishtinë, katedralen Shën Pallit në Tiranë, për riparimin e kishës së Shëndot në Gusi, ndihma për Çuken gjatë luftës shërimtare të Kosovës e tjera. Sokol Deda ka marrë pjesë në simpoziumin kushtuar arkiepeskrisë i Zot Pjetër Bogdanit në New York, të organizuar nga Kisha Katolike Shqiptare Amerikane Zoja e Shkodrës dhe është takuar dhe ka biseduar ngrohtësisht me shumë intelektual e personalitetet të zgjuara nga Universiteti i Prishtinës, Instituti Arkeologjik Profesor Dr. Ibrahim Rogova, me intelektualin e madh Profesor Dr. Angel Sedaj, Profesor Dr. Arship Pipen e me shumë të tjerë nga Kosova, Shqipëria, Malizi që kanë vizituar kishën shqiptare amerikane. Sokol Deda Vukul ishte edhe Nikol Mark Bocëri, ishin të parët që gjetën tokën e kishës me 12 hektar ku sot është ndërtuar Kisha Katolike Shqiptare. Me shembjen e regjimit komunist dhe vendosjen e demokracisë në vitin 1993, Sokol Deda së bashku me gjysmën gruan e tij hynë në Shqipëri, ndalohen në qytetin Shkodrës ku morën pjesë në ceremoninë madhështore në prag të vizitës historike në Shqipëri të atit shenjt Gjon Pali II dhe Shen Nën Tereza, shenjtoria me figura të njohura në botën njerëzore si mishërim idealeve të krishterë. Dhe me pas, me mbarimin e ceremonisë, Sokoli me bashortën gjysten nisën për në Kelmend për të vizituar familjen dhe të afërmit e tyre që nuk i kishte parë prej shumë dekadash. Sokoli së bashku me bashortën gjysten të nesmen bën vizitën tek nipi i vet në Kastrat, Praltoma, për t'i tërguar vorrin e babes së tij, ku Praltoma në fillim të rrezimit të komunizmit kishte shkuar tek varri në rrafsh të Hotit dhe që kishte punuar e vendosur një kryq në varrin e Gjonit. Idealisti i palodhur kombëtar fetar në muajin janar të vitit 2000, Sokoli bashkë me bashortën e nderuar gjysten merr pjesë në ceremoninë madhështore në hapjen e katedrales së Shën Pallit në Tiranë. Po kështu në qershor të vitit 2000, Sokoli ai ishte si përfaqësues i organizatës për ndërtimin e përmendorës së Pregsarit në Shkodër. Me Sokolin morën pjesë djemt Simoni, Gjoni e shumë bashkëdhëtarë të tjerë prej vendeve të ndryshme të krahinave shqiptare. Kur shkoi Sokoli me bashortën e vet gjysten në vitin 2003, Sokol Deda i ndërtoi varrin e ri babes së vet që e kishte lënë jetim kur ai ishte vetëm 5 vjeç. Sot ky varr i ri ndodhet në varrezat e rrafshes së Hotit në Malsinë e Madhe. Sokol Deda me familjen e vet, me bashortën gjysten dhe djemt Simonin, Niken e Gjonin, me vëllezërit dhe motrat, me kushi e me fis, mbesa, pregusijet dhe shtetet ndryshme të Bashkuara të Amerikës në vitin 2003 ku bën ceremoninë e vorrit të ri të Gjonit. Aty morën pjesë me mijëra banor ku meshen për shpirtin e tij e çoi meshtari franceskan Padër Pren Gjërashaj dhe meshtari tjetër Dom Doktor Nik Ugjini. Nga njerëzit atje u bën një ceremoni dinjitoze, ndërimi dhe respekti të thellë për këtë bir të dejit të Malsisë, që doli në pa edhe nga fjalimet e rastit që mbajtën njerëz dhe personalitete të ndryshme të asaj kohe. Pas mbarimit të ceremonisë, Sokol Deda i fton të gjithë popullin në një hotel të mrekullueshëm të Kastratit të Malsisë së Madhe, ku qet bukën për shpirtin e babes së tij dhe Gjonit, sipas traditës shqiptare dhe malësore dhe krishnik. Për këtë ceremoni madhështore kanë shkruar shumë gazeta shqiptare, shkrimtar, personalitete, studios të shquar, ndër të cilët mund të përmenden në gazetën Koha Javore, në gazetën Zeri dhe për të njëjtën temë gazeta Besa. Sokol Deda u rrit krenar në odën e burrave të shquar të Malsisë dhe derën së famshme të Gjonit Dedës, ku tradicionalisht është kultivuar brez pas brezi me shumë respekt tradita e pastër shqiptare si një shqiptar e malsor fisnik dhe me shumë adhetar. Sokoli gëzonte respekt në të gjithë vendet, ku ai shkonte sepse kishte besë, burrëri, trimëri, bujari, ndëshmëri, ishte njeri i fjalës, i nderit dhe respektonte kanunin e marrëve tona kreshnike, ishte njeri i urtë dhe shumë i mençur në zgjedhjen e problemeve të shumta që mund të kishte komuniteti shqiptar. Sokoli donte shumë gjuhën,
kombin, flamurin, herojt kombëtar, miqt dhe dashamirët, zakonet dhe traditat e lashta shqiptare. Ishte një idealist i madh me frymën e thellë patriotike kombëtare dhe fetare. Ai dëshironte bashkimin e trojave tona me një Shqipëri të madhe të re, demokratike dhe eliminimin e dukjeve të diktaturës komuniste nga trojet tona. Ai ishte një zemër e madhe, patriotike heroike për gjithë kombin shqiptar. Tashmë në panteonin e burrave të shquar të kombit shqiptar, një vend të merituar nderi dhe krenarie ka marrë patrioti i flakt i lirisë e pavarësisë për çështjen shqiptare Sokoldeda, ndarimi për të e shvlerësim për gjithë familjen dhe krahin e tij të dashur, së cilës ju përkushtua derisa mbylli syt. Së fundi duhet të them se në këta burra në altarin e kombit shqiptar pasurohet historia, lartësohet dhe nderohet me shembuj konkret ngjyra flamurit ton, arritet dhe madhështohet në liri simboli i përhershëm i shqipojës dhe shqiptarizma e kulluar e bijve bashkëdhetar të kustisë e të malësisë son kreshnike. Ky idealist i madh ndroi jetë me 4 maj 2017 në New York, ku në ceremoninë e varrimit të tij morën pjesë shumë burra të shquar dhe personalitete të gjitha vendet dhe krahinave të ndryshme, që gjenden në shtetet e ndryshme të Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe më së shumti në New York, Detroit, Florida, Kalifornia, Gusi, e Kelmendit dhe zonat të ndryshme të Shqipërisë. Sot trupi i tij pushon në paqe në varrezat atje pikërisht në New York. Ky material është shkruar nga profesori Gjonit i Vezë. Më vjen mirë kur botohen libra të tilla. Sepse nisem nga një parim. Edhe Bibla, edhe Unjilli, edhe Kurani thojnë. Në qovë se nuk din për i ka kjo ardhë, nuk din edhe kur shko. Vjen mirë që nga familja i Vezej dalin autor të tillë, të cilët bëjnë çmos të evidentojnë ato vlera kombëtare që ka shqiptari. E në këto vlera, një në më të rëndësishme është edhe gjuha. Vjen mirë sepse familja i Vezej është e përmendur historikisht për kontributin e shquar që kanë dhënë për shqiptarizmin, sidomos në ato zona ku shqiptarizmi ka vujtur më shumë se sa në Shqipëri. Për mendimin tim, personalisht jam shumë i kënaqur që më ra në dorë një vepër e tillë e një shqiptari që jeton në trevat e malit zi, siç është baraku i Grudës. Gruda është një bajrak me cilësi të mëdha për malësinë e madhe, ku ka kontribua për lirinë dhe pamvarësinë e kësaj treve. Sotnia ka shkrua, është mundua në mënyrë të përsosur të paraqes. Dhe për mua është kënaqësi se për Grudën di shumë pak di se unë nuk jam i kualifikuar, por në mënyrë sporadike kam qejf ta njoh historinë. Kjo dëshira jeme, po jo aftësi. Ishte kënaqësi madhe që këtë ditë lexova një libër shumë interesant me vlera historike të intelektualit dhe studiuesit nga trojet tona etnike jashtë kufijve zotit Gjonit i Vezaj, i cili ndodhet edhe emigrant prej shumë vitesh. Është kënaqësi në të vazhdueshme të lexosh libra që bien intelektualet, studiuesit dhe historianët tonë, të cilët jetojnë jashtë kufive të trojeve etnike shqiptare, duke përfshirë ato edhe brenda Shqipërisë politike dhe atyre që janë jashtë troje, por në vende të largëta. Është kënaqësi e përsërisht për arsye se ata sjellin jo vetëm pasionin e tyre, jo vetëm emocionet, jo vetëm vlera historike, por sjellin edhe brenda rreshta edhe mallin që kanë për troje dhe historinë e tyre, cilën ata nuk do të harrojnë kur do t'ja vlanë brezave tyre. Një ndër këta, si thash, është edhe Gjonit i Vezaj, i cili sipas renditjes ka librin e tretë, i cili pritet të provohet shpejti, një libër i cili përmbledh kumtesa, referate
Po dhe shkrime përmbledhë një hark kohor që në kohën e lire, si mas referencave, e deri të organizimet e shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është e përsëris një libër i cili dallohet qartë se ka në te, jo vetëm historinë, por edhe mallin e një intelektuali dhe studiuesi emigrant, i cili e ka pasion, por dhe ka obligim ndaj vetes memorizimin e atyre vlerave që ai din, që ai lexon, që ka trashëguar nga të partë e tij, po dhe nga studimet e tij.